Për të plotësuar këtë dokumenta në fatura.alfa.al, shkoni në menun Konfigurime, ku janë të dhënat e plota të ndërmarrjes. Zgjidhni opsionin Aktivizo fiskalizimin dhe do të çekoni opsionin Certifikat fiskalizimi live dhe Certifikat fiskalizimi test. Fillimisht do të gjeneroni çelësin e certifikatës së fiskalizimit. Klikoni në butonin Gjenero dhe do të hapet një dritare ku do të ngarkoni dy dokumentet e para, Certifikata e fiskalizimit dhe Passwordi. Klikoni Submit dhe kështu gjenerohet çelësi unik i certifikatës së fiskalizimit. Këtë çelës unik të gjeneruar do ta kopjoni dhe do ta vendosni tek çelësi i certifikatës së fiskalizimit. Së dyti, do të shtoni kodin e njësisë së biznesit. Këtë kod e gjeni në portalin Selfcare, Fiskalizime, Vendet e ushtrimit të veprimtarisë së biznesit. Kopjoni të dhënat dhe i vendosni në program. Së treti, do të shtoni kodin e operatorit, të cilin gjithashtu e gjeni në portalin Selfcare në fushën Fiskalizim Operatorët. Së fundmi, do të shtoni kodin e pajisjes elektronike. Ky kod, në rastin e fatura.alfa.al, mund të jetë një numër seriali tabletit, celularit ose kompjuterit tuaj. Tani keni plotësuar në program të gjithë dokumentat e nevojshme dhe jeni gati për të gjeneruar faturat e fiskalizuara.